Po sa ka dalur numri më i ri i revistës tani më shumë reprezentative që botohet në Kosovë dhe në Zvicër, Metafora, revistë shkrimtare tani më për masa më të mëdha sa ato kombëtare Gzim Ajgeraj. Kësaj radhe, numri me përkushtim për artin e poezisë sjell edhe figurën e poetit të këtij qyteti që para pak kohësh vdiq Yrjet Berisha. Në këtë numër, përpos punimit studios Metafora e poezisë nga vetë Gzim Ajgeraj prezentohen edhe punimet e vështrimet të ndryshme si për poezi dhe të shumë poetve si në diaspor, Kosovë dhe vende tjera ku jetojnë shqiptarët. Kjo revistë tani më ka bërë emër të nderuar sidomos në sferën e literatisë e veçanërisht në diaspor ku botuesi Gzim Ajgeraj me këtë revistë gjithsesi se ka ndihmuar krijuesit e poezisë dhe të gjithë literatisë në diaspor e po kështu në Kosovë ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të çmuar.